Në një kohë kurse Liberisha po vijon të shmanget për balis me drejtsin duke u mbrojtur pas neneve të kushtetutës dhe mbrojtjes që kanë deputetet, këtë të hëni shkryeministri ka ndryshuar kursin e deklaratëve, duke ju rikthyer përsëri denoncimeve të tij lidhur me zgjedhjet lokale të 14 majit. Berisha e ka cilësuar Spakun si një organizat kriminale, duke ju referuar vendimit për të mos hetuar antar të Fizit Bajri, të cilët sipas tij kanë ndikuar në fitoren e Partisë Socialiste në Shkodër. Se skapi partisë është një seksion i bandës Bajri. Është një organizat kriminale e cila bashkëpunoi me këtë band për të përmbushur misionet e saj të zeza elektorale. Mëtej Berisha shtoi se aty çdo gjë ishte përcaktuar nga Bajrë dhe se ata kishin një antar të kryesisë së PS-s me vete gjatë procesit zgjedhor. Një oficer policie në Shkodër Trim dhe një prokuror vendosën t'i arrestojnë. I arrestuan. Të dy janë jashtë detyrës sot. Janë larguar nga detyra. Për krimin që kryen sa arrestuan një super kriminel, që kishte vrarë një vajzë të re në gjumë. Po vrasjet e tyre janë një seri e pafundme, siç ke lexuar dosje Metamorfoza. Ata ishin vrasës të paetë, me etje të pashkur për të vrarë.